Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithë dhe një ditë sa më të mbarë. Është e martë, por shumë mund të thonë që dita e martë nuk është ditë kështu, është dita ashtu e për supersticiozët të gjithmonë. Po dita e martë për grafore është një ditë shumë e bukur. Është për ne që jemi supersticiozë. Jo, është shumë e çuditshme fakt se vetëm grafore e ka ditën e martë shumë përgjithësi të mirë. Ti e ke ditën e martë? Unë kam gjithë ditët e mira. Mirë, mirë. Okej, se jo gjithë ditët janë, jo. Do thoshë që ditët e Zotit janë, po. Ta që dita dilë, për shumë, është ditë pausë, është relax. Pausë më përqenë, edhe pausë. Një sekundë pak, këtu. E, mi Eleni. Këtu. Elen of Troy. Si ka që një i që thoshtë, o, Elena. Elena, la Troja. Italishta për Shqipe kishtë. Italishta thoshtë, italishta. Elena e Troja, dhe vëndë shumë. Një. Mirë më qesë dashu shqiptar, sot në këtë të marë do të kemi plotë për plotë gjërat e reja për ju, edhe sigurisht nuk do të mungoj as Lidhja me Zogun apo këngëtari artisti i ditës. Ne kemi vendosur që të jemi pak më me këngët aktuale, kështu që propozova ta nisni me jo kjero dinero. Kush është kjero? Jo kjero dinero. Kush është kjo kjo dinero? Si mund tjetë tjetër përveç Cardi B dhe Jennifer Lopez dhe DJ Khaled. Pas kam bon grup do më thonë. Në fakt, sot do t'jemi si artist dite, do t'jemi me DJ Khaled dhe e në fond. Por sigurisht që DJ Khaled është me shumë, DJ Khaled është me shumë pashkëpunime. Po. Një ndër këto është më e fundit fare klipit e cilit nuk ka dalë, por ka dalë si audio. Edhe është pikërisht, me gjitha të duhet këtë dalë edhe klipi në fakt për deri sa ne kemi këngë të parë. Do tjetë Jennifer Lopez, DJ Khaled dhe Cardi B, Jo Quiero Dinero. Dinero e ka, po, ta them. Ndërkohë që ne me DJ Khaled do të qëndrojmë deri në fund, sepse është edhe një bashkëpunim me Justin Bieber, apo edhe me këngën I Believe. A i lexon gazetat, i qanë titujt dhe jo shpesher i kupton. Me gjitha të, kush kuptoj sot? A i madje që nuk kuptoj, a i qau më shumë, shkojmë me njerë të këtë sfidojmë bache. Bachi, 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 përshëndetje, mirë mëngjes të gjithëve, përshëndetje, good morning. Sos pas ka regulluas flokët, qa pas ka bova aki? Qa? Qa pas ka bova ki, them? Dukë si u ke arë nga krevati, këshu me vrap. E ke gabim, unë sot i kam kushtu vetës më shumë rëndësi se kur, për zotin. Shishi, kjo këmisha vazhdo tjetë nga ndimat e kryqit kush? Si, jo, janë këmishat, janë një 10 këmishat e rrë. E pra, ato pra të kryqit. Mos të imi emrin e, kuptan, në sponsorit. Janë një 10 këmishat që ti i ke ndritur, Zogu. Sponsori im jam unë, jo këtë nga veshë për herë të parë sot me thëmë vërtetën. Po pra, ti i ke ndritur, them, ti i jep një loj tjetër bukurie. Pa tjetër, unë edhe thes, po të veshë mua më shkon. O, me qëra fjalla nesër një thes, sa bukur. A këptan, duke ju përshëndetur të gjithë dhe në jemi në takimin ton të radhës drejt për drejt në ekranin e Ora News dhe që në uan diqemi në dy kanale që është e vërteta, I'm so happy, unë jam shumë i lumëtur për të fakt, që mua më shikon në ditë. Ka dhe i a bëndjiu, prapo zëgu që ki fillu anglisht një dy ditë. Jo, në fakt, e kemi përvecuar mirë anglishtën. That's right, okay. Po, yes, baby. Kërmat e punës gjitha, po. Po. Sot jemi ditë e martë, që është e vërta. Pa varsi se thonë o ti Dajan se martë ashtë, pak si tërsë nuk është e vërtet, sepse fatin e ndërton vetë një riu dhe filimin barë gjysë ma punës. E disë është punat depresantët e kam tërsë nga e hëna në të hënzime. Tamam, kush e njës ditë në motra këshume, uff. Të rri, jo e marta terës, jo e prentja terës. Bjezilja në... Qohu i karikuar për të vazhduar ditën. Qesh, kresorja është busë qeshja. Lajmë si me? E, atë... Kujtësë se për ka tremen e gjotë tjerë. Bro, atë këto, shqyqy që e oj që rrungë lakosje në gojës, se që është e vërtita, higjena oralit... Po, të kuptaj. Higjena oralit duhet në bajnë mirë. Higjena është duhet me ula për dit. Pa në varsi se ka njërës dhe koma që nuk lajnë për dit, por digjoni. Sido mos të ashtë në verë, i ku koa, baba qemo, së bujë që njërë një avë, ulani me ato dushët e vajgurit, unë isha i vogël, në fakt e mbaj mëndë, thoshtë e mami gjvishu o mes, unë fmi 4-5 vjeq, tra e me këshu me kanoqë, e unë kërceja i gjatë dushit. Në vitin 97 i kishe dushë vajguri.
Si? Deri në vitin 97 kishte dush vajguri. Nuk e mbaj mend, nuk e mbaj mend, po mbaj mend ato dushat e vogla, mbaj mend ato dushat e vogla dhe ato lavatricet çeke që u kanë pas rrethullu me kështu. Edhe lavatricën çeke kishte. Me kështu, me një shkop të gjatë, a kupton? Ua sa kanë vujt njerëzit më përpara morti besë. Ato mi që e kishin ata para viteve 90 i të vuj. Kurse sot ka shumë gjëra, shumë kollagjen. Pa, në fakt mund të bësh pa frikë zogu disa fëmijë ti që ke ndërmend, sepse nuk është se do i lash shpelin. Të shtivi dhe kameramani vini, fjale vërtet, shëndet fjale vërtet. Të shtivi, e? Të shti u, të shti. Bravo! Dhe, bravo! Dhe ne do të nisi me një herë se e kemi varu në qikër, kojmë djesë shikuzve me këto gazeta, djesë ti thamë fare, po anë i u koha ikën. Shikuzi duan gavatë të zemra, mos e vritë mëndje për gazeta. Koha ikën shumë shpet me mua në transmitin fluturon, as vetë regjia, backstage, se kupton momentin kër u ndarë, fluturon këshu direkt, pa humbur ka, a kupton. Oke, do të shkojmë me një herë dashnia jem, tek gazeta Panorama është momenti për të shkuar tek të përdiqme një 5-6 minuta të futemi me kokë, pas taj au-i-u kuptohet. Pa. Lista shtes e 93-97 të sot miratohet vendimi i ri pronarët që do të kompesohen, thot o shpirtin. O, ngellën të i kompesu, i knaqën gjithë. Po të shofim njeri ju me shpresje po, me shpresë në rojmë, mësë vëzimi. E, janë ca toka, atë tha gjumja, o zogë kam ca toka, po i shita, tha 500.000 lek do t'i falmë, tha mu. Aj, ti shala, tha shu në gru, i shala, po i shetë. Do më thëmë, me siguri që është gjë pa boshme, se kemi kur gjë është sa ma e pa boshme ti, që është më shumë shqiptari, thë do t'falë në i gjë. E, ta mam, ta, o shoku, dhe gjë që sa jemi mësu me këto gjëna, do t'falë, unë, ja, të, në kanartën, janë renat e 97-ës shpirtimi, okej, diçka tjetër, premiera e analistit në skenën e teatrit eksperimental në një stand-up komedi, thot e emrat e politikanëve që përmend. O, jeta. E tani u kujtova, Gjumaja ka për të marrë toka? Po, janë ca toka që i ka burri vetë në fshatrat e Lezhës, ande nga fshatrat tale, mbregë. Po, nuk e yshti pak vete në ajo, Gjumaja? Dë gjoshpi, ajo e ka yshtë shumë, po shi që a thot të ashtë i zonja Gjumaje, që ne e përshëndesim shumë, halë e gjie shkreta, edhe më tha dje, dë gjotha, unë 500.000 lek do t'i falë të tha, sa jam gëzuar birë. Si e gëzuar pa i marë? Kopra? Gëzot kopra? 500.000 lek tha Gjume, unë do të t'i falë. Se u gëzove më zoga, po se tha se ndoshtat, po i mora do të t'i atë. Po jo, di gjota shi se flitet se do t'i mari, në kupton, se kjo i ka me letra, me tapime gjitha. Po kur s'ke një, di gjota. E para i e që kur ja përmën dhe ti tani një, zdojse me gjitha të me ja urojmë me gjithë shpirt. Urojmë që t'i mari, jo vetëm ajo, po gjithë njëzit t'i mari në tokat e tyre. E rëndësishme është që me thënë një gjë, ty nuk e merë vesh asë një i, përveç se t'i lësh një njoftim të ora njëzit. Shpresojmë që të gjithë t'i marrin të toka. Ti e si ato shpallje që i vene për mure. Ti e si ato lajmërimet. E ndrit tjetës zot në falj. Ti e ta mandovet këtu. Mënume në këmbës kash, rruga kash, filania kash. Se ka pas dhe i halë para kash viteve. Ajo e ka numrin e këmbë. Gjithë ti, të gjo pak 39, shpine ka ke spitale. Dëgjo, dëgjo, po të ishi zgjuar ti për shumë, edhe Gjumja, dhe po të ketë mbi 20.000 metra tokë, nga takon neve dhe i zgjidhim halet e popullit bifjala, kupton, gjusë më ndumë në, s'ka problem. Do t'i thëmë lidu me besin sa jesh njëshi, unë do t'i, dëgjotu, unë do t'i japë zonjës Gjumaje numrin të... Tani Gjumaja, ka fëmi? Jo, nuk ka fëmi, zemër. Ashtë rahat pare, ka veç një burë me dializë. Po burë, ka motra vlezër? E sëqaron dhe burën me dializë. Pa, ka një motër një Itali, ka një tjetër shak. Dë më të prona ti ndanë bashkë me motrat e vlezër, nuk bërë. Janë një 4-5 fëmi këto, a kuptan? Po Gjumja vetë nuk ka fëmi shpirtim, është rahat mi që do pëhetë. Se nuk të jetë ty, dhe të japë ty një cotë toke. Dë gjotë qikë. Në fakt të shpirtim, martesa është një keqe do mos doshme dhe fëmija duhet të pasikur një fëmi me e pas. Sikur një bebë me pas është shumë mirë që është të vërteta. Sepse fëmi të knaqin shkon darkë. Ore edhe 5 me pas. Leri po të knaqin se ti qdo 5 minuta thua le ti qojmë qerë dhe se të lodhin. A pos, u qy që qojnë një qerë dhe se zdurën roqa poqat, e do në kujtoni. Ti rritë shteti këtu në fakt. Do dalë unë me zogë, do dilja unë me zogë në fillime tona. Ditem, do marë gocën. Mere, thashu se se dija unë. Sa vjeqë thaj ke gocën? Një gjysë.
Tha, dëgjo, tha, çaj lokali, tha, do e plasësh, tha. Do e plasësh. Si do e plasësh? Si do e plasësh? Si kam thënë, tha. O, çaj lokali me lodra, tha, atë plaset e lodra në pim kamera, ata, si zërrin, tha, ne, tha, me gosën, tha, atë. Êshtë i sinqert, pak të. A shu i kam thë, o qyqa, qa thu më zog, tha kjo kurri goca i ma shu, tha do me nejt me ne, o qyqa qa lokali me lo, i filova unë, ke këto opcion një, ke këto dy, tha kjo zog unë i dit gjitha, po kjo sëri, tha nuk ri me bebat e tjerë, tha do me nejt me ne, hajt, jo, në fakt ishte një fmi shumë i urt, po me thënd, unë kure pi kafen, du një qetësi shumë absolutit. Po se ditën e partë të studionu, Hermes. Me qajt beba. Mirë, dëgjo, goca i me usëll si e madhe. Jo, si e shumë mirë, ishe shumë, ishe një fëmi shumë social që është e vërteta. Se lo së Facebook? E shikon të zogun kështu. Shifte të drita së dyme kështu kështu. Edhe oni thosha, a ki gjaci zogu, a ki gjaci zogu, shpitaj! Pra ndaj të shifte me dyshim ajo, të kjo pjesa gjaci. Ajde ki gjaci, edhe shifte kështu. Baby, ma të debisht të edhe të përmë. E pas shifte beba kështu. I kishte sjell, i kishte sjell zogu një bluzë me një paltë, një komplet tutash. Tutash, kështu, kështu i bën respekt. Ajo direkt është fashionista. Po, po, po. Ti që na bën namin, po mos e veshësh me pustan. Jo, jo, zogu, zogu i bën respekt, po, po, po. Kështu. Na fat u jam shumë çoka xhi, dëgjoj ti. Lapa, nga këtu e këtu po. Ne be keq që keq jemi, po më keq s'ka ku të shkoj. Un vërtet jam hallexhi, po kam një zemër vlerë. Kur bën hallexhi ti Mercedes, ti me çeku, kur bën. Gati këngën, ndërkohë që ne kalojmë pak te lajmet urbane, kalojmë te lajmet. Po, këngën e Allergjiu, shpejt e shpejt. Këngën e. Fuka. Fuka. Ese dhe një ajde, opa, dërrr, tak, e. Qa bëni njërë, si ju dhe, shkina, shkina, shkryt dje njona. A man, tha, se pëse se ke përdor këto ditë, më tha, mund kam harrun, fakt, shkina, shkina dhe mushe, mushe, kam harrun. Jo, jo, mushe e ke thonë dje, ke knushin për njësit, po. Po, shkina nuk e ke thonë. E thash dje mushe, s'maj men me thonë të vërtetën. Po, po, e the, duke filluar nga Ajde Diana, mushe besi, filoni dire, pu pare një dhe me Jurgenin, ja. Edhe ju për t'ja vën vullin, Jurgeni do t'a djegi sënte. Hajde full spinë, parlament e regjia, plani full shpejt, mushe, mushe. Pse do full, pse do me kërcy? E dua full që t'ka pardisëm një qikë, se shko shumë e bukur, destinacioni imi radhës për sot është Tajvani, ish parkurinje. A kemi në një ofert last minute për sot? Po, bëj një ofert, zogu, bëj një ofert last minute, pse rikot gjithë ditën? Dhe Gjoqi, atëhere, kush nga fansat dëshiron të më takoj nga afer, unë një presë, në 8:30 dhe në 9:05. Po jo me jo, ja fut koti, ne po flasë masë orës punës ma. Do jeshte ti masot, sepse ka... Po ti dhe sot jo, në fut e dje. Ua, po ti ma dhe fjallën mua, moj. O bjonde, vagabonde, e ke radhës. Ua, ti s'ma nëmë që ato për zot. Unë e kisha brëm, sot e ka... Sot e ka mami im radhës. Sot e ka... Ej, po ti falësh një 10.000 lekësh, o, sa të e kësë. Po ti falësh një 10.000 lekësh, mami nuk e liron më radhën. Po. E, më ka marrë djetezja dursit, has ju këdire. A, në se zgjutë është ajo Diana, mafiose, maestro është. Fukara, fukara. Dhe gjo, në vërte, ah, plas ta i që s'ka se vda. Dhe gjo, qik ta shi, se bëjmë shaka se gjunat në uqak. Se jeta gjithmona ka busë që... E shikon që ndroj, arroj, bipolarizmin në efektet e ti, ajde. Jo, besi, e ka me vërte, nuk talem. Shprej hit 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 sot më se vrit mëndje. Sot është momenti që në këtë të martë në datën... 22. 22. Edhe sot ka hyrë e Equinoxi? Jo, s'ka hyrë. Në sot në datën 22 maj, në këtë të martë, unë deklaroj se jam shumë mirë me thë, gjynaf me u qa. Pa bashti se, anë kupton, lekët s'na kanë mundu kur. Parti! Parti, shkojmë në parti. Përshta shofi, këtë duhet i shofi. Në fakt, digjo, gjithë një e më shumë, zotin a majtë më në të kokës një fluks radhës, tek psikiatri njëzit kanë shumë probleme, më i Dajanë. Tësë ishte fluks radhët e ty? Që ti pëjtë Dajanë, ma? Kotë nuk thonë mëndja një kokër gruri, që që ajme që stash një fel tjetër. Mëndja është një kokër gruri shpirti. Që fjene këtë dhe shkësë s'ka lidhje, kokër gruri thua. Ta thosha ditë shka, po nuk e thash. E kuptova, nga to që të bërmalli. E kuptonë.
Edhe dëgjoj, në fakt gjithnjë e më shumë zemër njerëzit po kalojnë depresion në fakt. Kemi shumë fluks tek psikiatri, po me shumë presion ç'është e të gjithë kemi qetësues nga divorcet, po kalojnë ekstreme, nuk e di. Por mos u mërzisni, jeta vazhdon, merrni me pozitivitet. Burra gra ka sa dusha vlla. Po, a kupton? Ojë, më shkoa jote, po ti nuk e kupton. Është koha jote dhe është kako që është koha jote, ti duhet kisha hap një zyrë konsulence për gjithë të budalligje që ti përmend. Do kështë bërë lek. Zoku, i janë shtuar flasin në rrugë me vete. E, atë po shifësha dje hejtë, se di? Po, pra, po. Më ka ardhë shumë keqë më besoni, se kjo zemër është shumë e marrë. Se shkove t'i jepi një përqafim dhe i 5.000 lekës? A kuptot, përqafim e shumë, a kuptot, jo, dje me 2.000 lekë kam qënë për vete. Jo, jo, prit, sa kam pas dje. Ti bëje këshu përqafim e ka një? Aaaa, 2.000 lekë pas nga pas dje, një të mojë gjithë këtë qunë. 2.000 lekë zari me parku makinën. O Zogo, po sa i tesh të t'ke qërë më për t'kam dhënë, lekë si s'mu me ka ardhë feedback unë prapë. Po t'thash, ndër, po t'i s'thash. Jam shumë imbarë, uaaaaa, maestro jam. Fare, s'ke qënë imbarë, fare, pa ndaj s'po t'ja prapë. Hajde fali 10 euro tezë zdurësit ke për ta pasur. Po ja, do t'i provojmë gjitha tezët dhe do shikojmë se cila nga ato e ka dorën e mbarë. Jo, jo, t'i gjë. Cila teze është që kur ja fus lekun më të një një që më të po t'i falë është luqit, ua, sa mba, ma e mënë që apo të themë në ty. Ta shi, pytja ime është shumë e sinqertë, luqit apo mamit tëndë? Jo, jo, mamit mi 10.000 lekë, shajtë për julje, nga 10 euro 10.000 lekë. Se mamit ja merë gjysë më të kjo, këmë të. Zogu, kam 10.000 lekë, luqit apo mamit? Jo, jo, jepja luqit, luqit se gjunaf se ne kemi plotës është problem. Jepja teze luqit, asa jepja. Jepja, jepja. Qështë një pasit e luqit, buri, se s'ka mund të. Se luqit e me e gjysë, më përna po them, prap. Mos do me hik me pushime ati e ndurës një 4-5 dite? Ta, ma më shëgjë se kemi shpin gjysë ma të keqe zbere qavës, se s'pagun për hotel e grup. Po, t'i thuj që pas ki interes më vla. E, sa mirë gatë që, vetëm se për pastër ti është shumë manjake, shive ti. Mesi, shapkat e banjës janë këto, të guzhinës janë këto, i qërërën shpit, se ne shpirtim mbajmë rekord për pastër ti. O, si jemi në bëjë, nuk e kej, den, dashni. Cilës nga tezeve i ke njarë më shumë? Të vishke shpia ime është flamuri pastër tis. Ermes, ti njajnë luqit në këtë rast? I njajnë luqit, shumë edhe nga pamja, edhe nga ftyra shpirtim. E vërter? Edhe nga pastër tia, do bëthon. Sepse në fakt, unë do them diqka, njerëzit e bukur... Keni koqire si luqit. Njerëzit e bukur e kanë dhe shpirtin e bukur që është e vërteta. Një njeri i bukur gjithmonë transmeton pozitivitet, ka energjit mirë, faqë shumë, jemi shumë bujarë, ne vërtet s'kemi, pas s'kemi, asë nuk në mbaronë. Nëse unë sot kam me vete 10.000 lekë, për shumë 10-15.000 lekë, a kuptonë, unë them, hajde se do t'ju qera asë unë sot, a kuptonë. Tani, ku t'i bësh pushime ti si përfundim? Atere, jo, atere, si filim, mu më ka thënë një shok këshu. Duke se t'ka rejtë, se pun t'a kada në ngush nuk shkohet. Jo, dëgjoj që, a i tha këshu, dëgjoj zok, tha. Se shkoha shirave. Unë tha do të të qoj ty, tha, kjo tha në mikën ose një shoku im shumë big boss, më qeras për dita, kupton. Edhe tha, dëgjoj këtu, tha, ti zgjidhe vetë, tha, da që merë, tha, në i shok, da që ta kecin, tha, ti i ketë pagu me, tha, kjo tha prej me e një 5-6 ditë në mikën ose. Po mi pa shumë bukur. Do me thënë, ti i shkon qift. Qift, pa tjetër, dhe unë kam përzjedhur kecin, o ja, shë, keci, mëshë, e përshëndes dhe mamin e kecit, Elën milionere, shumë special që është e vërteta. Edhe mami keci do vi? Jo, jo, e ka e, i thonë e mërë arti se ka në Instagram e Ela milionerja, a kupton, edhe asho e njofin fansat që është e vërteta, se ka shumë djekat. Po, fansa për qarë më bud, që bën jetë kjo? Ta shi. Jo, jo, lan e shplan, gatun, hekuros. Po do me thënë këshu e njofin milionere, milionere. Ermes tashin më trego pak. Do me thënë emri artit që lapë dhe shplonë dhe shpilion. Po, po. O Ermes, tani, ti du 5 dit pagume, po biletën kush du t'a presti? Në fakt, dëgjoj se unë kam shumë miqe shë. Ash një miku im, fansa do t'a ndjeni në story. Do me thënë a i pasta 2. Bëbra, këmëtot e përja. Unë këtë verë do t'a ndjeni. Po ti pëse s'na mori një të dyve? Bëbra. Me bote në atë. E ti qa leku në kishe bomo, o, 5 minuta nuk lete njëri me ranë tokë. O, bes, në fakt, unë këtë verë do t'a ndjeni. Fansa, dieksit. E disit kishim rujtë. E disi t'i gjeshim, gjashet e sipër. Dhe gjo zemrën tate. Si që nëmba. Dhe gjo këtu, o puqimi e ti. Po, puqimi e ti.
Si u këthive, opa, e ndroj. Me që do të një gjithë. Ja ime që kam pasë, si kam qënë zonës. Shumë i mirë kesha. Shumë i mirë. A, gjithë 10 absolut e shkolla si më vo, apo ja, e din. Mësusja rusishtes në fakt zonja të mita. Kam foli që kjo. Unë kam qënë gjithë 10 që është absolut. Edhe rusisht? 4 vjetë me bursë, po pa ti që thume që unë kam qënë ta si më vo. Ke pas bursë? Gjithë 10, kam pasë marë që kanë qenë, 30-35 mileka atëherë, unë kam qënë talent në fakt gjithmonë. Qënë në 9-vjeçare do të t'i sjell dëftesa, t'i shovësh gjithë vjeta. O zogu, po gjimnazin e asim vokshit ke bërë o vlasë, së është një vështirësi e madhe. Shkolla mes me gjuve tu e kanë zhjesh shumë talente. Shko, atere, bëjmë thirje qeverisë, në rrasë se do t'ket ndryshime kolosale, neve sa po kemi gjetur një njeri cili nuk e prek as ligji, as ma ligji, as një gjë. O vla, ligjin e bërë dhejnë, unë jam dhe qëtë o vla. Kështu që mund të bëni minister të qa quet. E di që më përqenë mua? Se i pas ka gjithë dhjeta. Vetëm në bashkë. Me Dajana, jo, pra, nëse Dajana do të shkoj kërë minister deputete, kjo do më marri shëqëru, e di që adun? Shëqëru, se? E, e di që adun? Nja 6-700 milek rogë. Me punu nja 2-3 orë, ama jo më shumë se 2-3 orë të adishë, e? Po, qëfar do shërbesh, zogu? Po e di ti ta shi se ku do në fusës. Pastrusën e zyrës personale? Unë du prej teje, di gjo këtu. 6.000 lek, nuk ka rëndësi, e kuptam. Jo më shumë se 2-3 orë. Po 6 milion euro në mujë, zesh problem. Po të shkemë ti se e di unë se ku të fusë 2-3 orë. O qa pune, o qa pune, o qa pune. E, 2-3 orë zemra. Ama të vi mujë, unë e du 6-700.000 lekshin. Plus kafet e paguara, plus transporti garantuar. Bravo. Dhe njerë një atë rekan. Nga më gjesi, bere qave, se e mi mire. Atere, unë bendoj që neve shumë shpet, shumë shpet duhet të shkojmë në një vënd të tre, dhe duhet të shkojmë se qëfar kapacitetesh menageriale ka më me Dajanën, dhe qëfar kapacitetesh... Menagjues. Po, menageriale, ka është më bukur. Menagjues. Dhe qëfar kapacitetesh prodhus të këti, o zotri? Besi, do ikim në Mykonos bashkë? Ta qëjmë, ja, po, pa e me si njo, se neve zemra... Ne nuk shkojmë do të me marë reze. Ne shkojmë me bo puna, kupto. Po punën, zdu me e bo vetë, se kemi arrit në ati që se du të nga bëjnë tjerët. Dutë me ardhë. Ideni për temën 2-3 minuta, biri, edhe me njerë. Êshtë temë shumë e bukur. Êshtë temë, e di si dutë, është... Po, a kjo së mbanë mënë që asat, kjo më të blua, djesë dojë. Ore, jeni... Që të kam thonë më zogu, se se mbajmë? O, dashni, ti më thekë shumë. Që nesë e ke pushimi, ta. O, pla, ti më ti muaj. E të mërë më zbo koci. Apo talet, kjo, ajde, ajde, do shqipe minore 95. Jo, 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 tashi, më sulon kot. Jo, mi se talet, dajnë. Klaudia me në telefon tashi, jo, mi jo pritë, se që shke pun me ty. Kushtamari? Po, aty janë të regjia. O, dashni, di gjotë qik zemra ime. Ti mua më the dik, shu ta hëngësha zemrën e vogël. Ti the, o, zog, the ti. Prit, të thashun, do ma në është pushin jo, the ti. Sot, the ti? Lalka qeco, se zdo e fusim më pas, ta e këshu që, ha. A. Hajde, përna. Po, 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 hajde, shive mi 95, shpit mushe, mushe. Bashkë të dashurmin që e kësa herë e vëmëndi sigurisht që do të marri tema e ditës, për para se ne të shkojmë tek kjo, do t'i japim një vëmëndje asaj e cila në shion gjdo mëngjes, në zion bukur, kafen se gafredo. Një shie dhe një arome pak rasueshme, kafja me mirë në treg, që përbalon, që bënd që të përbalojmë një ditë stresuse, të ngarkuar, plot, e përplot me energji, nise një ditë me një kafe të mirë, si që është kafja si gafredo. Dhe shkojmë tek tema e ditës për ditën e sotme. Si që keni vërë redit e futit, është ka patu një interes në mjaftë mba në diskutim, përsa i përket ndryshimeve që do të ketë karta identitetit apo dhe pasaporta, ku përveç se mashkull femër duhet të shkruhet edhe diçka e tjetër që për shumë nuk e di. Se ka që nuk e di në kërto ose tjetër. Po ca e ka nuk e di ose nuk duhet të deklaroj, ose nuk duhet të them. Dhe faktikisht, kur ndeshen që të të registrojnë në Gmail apo Facebook nuk besoj, për në Gmail, ta jep dhe opcionin tjetër, nëse do ta thua gjithsesi. Këbohet fjalë për shumë për njerëzit, të cilët në një moment caktuar të jetës, kuptojnë që nuk janë më meshkuj dhe janë femra dhe kthehen në trans, bie fjala. Dhe në këtë moment u lindë drejta që mos të kenë më gjinin mashkull, po të kenë gjinin femër, sepse ndodhë që mund të ketë hequr organin, mund të ketë bërë këto ndërhyrjet e veta dhe është kthyer në një femër. Që nuk ka sens që do më thënë të quesh mashkull në atë rast. Te transgjinore, do më thënë të travesitët e kuptoj, që mund të vendosësh atë tjetër. Për këtë është? Jo.
Për kë është bërë? Nuk është vetëm, është për të qenë homoseksual, lesbike, do me thonë, komplet, përfshin komplet të grupin LGBT. Dhe unë mendoj që tek transgjinorët, apo ne jemi mësuar në gjuhën e jargonit përditshëm, transvestitët, pa konotacione, e kuptoj që duhet në vënd të femër apo mashkull, duhet të kenë opcionin tjetër në fakt. Por, tek një person, për shumëll, edhe nësa ai është gay, është gay, por është në një trupin e një mashkulli, kështu që nuk e kuptoj pse ka diçka që nuk është sqaruar. Opsioni tjetër, megjithatë, kam përshtypjen është për rastin që kur ndron gjinin, pra pa pat keq kuptim, dhe në rastin që ndron gjinin, dhe ti nuk e kupton dot se është kështu se shumë të shkruajë tjetër pa nuk të pa ofenduar, po jo se je gay apo lesbi apo kështu. Mirë, karta e identitetit pra ja është hedhur si, akoma nuk është miratuar, por është hedhur si ide që do ketë opsionin mashkull, femër dhe tjetër. Ndërkohë që shteti ju një dashur, unë kam një mesaj për ju, në kohë që mendoni për kartat e identitetit, që të jenë mashkull, femër apo tjetër, po duke bërë kështu si europian kur nuk jeni lidhje fare, ju lutem shumë, më siguroni pak punonjëse të afta dhe të specializuar në përspërtelet e institucioneve shtetërore, ju lutem më siguroni shumë që unë mos mbaj radhë as për certifikat dhe as për as një dokument tjetër, sepse dikush vjen, lë makinën aty poshtë, do të mbaroj punë 2 sekonda, sepse ka ditën e ngjeshur. Për para se ju të kaloni në gjitha këto faza që akoma nuk kemi drita dhe ujë në 2018-ën dhe lagjet brënda janë skandal, atëhere më bëni gati kartën e identitetit mashkull, femër apo tjetër. Dhe me thënë, në mira gjëra që ka probleme, ka dhe probleme, ka vones në nxjerrjen e kartës identitet, vones në pasaport, do njeriu të hiki sot për nesër diku jashtë Shqipërie, ne kemi nëse do 3 ditore, është kaq lekë. Nëse do, me kaq lekë ke, më fal, po kur u bë ka 3 ditore, pse nuk e vendos çmimin? Jo, po ky është diskriminim. Standard për 3 ditore. Jo, po ky është diskriminim, se ti diskriminon të varfrin këtë rast. Ashtu si kur këtu mendon që po i jep më shumë të drejta një kategorie tjetër. Atëherë i jep këtu të drejta njësoj në gjitha kategoritë edhe në shërbime. Gjithsesi shikoj mos u ymtë mohabet i shtetit se. Jo, jo, po shteti atë parasysh bën kartat e identitetit mashkull, femër dhe tjetër, ndërkohë që më do 3 javë për të nxjerrë më pasaportën. Po pra ose paguaje më shtrenjtë dhe merr për 3 ditë. Po, a bëhet për 3 ditë? Atëherë vendos një çmim standard për të gjithë. Pse gjithmonë këtu në Shqipëri ai që ka do e mbaroj punën më përpara dhe ai që s'ka i shkreti do ngelet poshtë që s'ka. Është për mua diskriminim. Megjithatë, ne do të kemi insertin e përgatitur për këtë temë, sigurisht do të shkojmë tek kuzhina e Shef Titit. Ai ka përgatitur gjëra të mira edhe për ditën e sot për gjithë anëvisat që e ndjekin. Më pas flesh informativ në orën 9 pak minuta do të jemi unë dhe Zogu, ku e lame, ku na mbeti dhe sërish bashkë. Identiteti i një personi është gjëja më e pashmangshme në jetën tonë të përditshme. Në çdo institucion që shkojmë, gjëja e parë që na kërkohet është mjeti i identifikimit, pra karta e identitetit ku janë të dhënat personale të çdo individi. Kemi dëgjuar që së fundmi është marrë një nismë tjetër për kartat e identitetit, ku përveç seksit mashkull apo femër, do t'i shtohet dhe një tjetër, për seksin, do me thënë seksi i personit i papërcaktuar. Askush nuk di ta shpjegoj se si duhet emëruar ky seksi ri tjetër. Në disa qenie biologjike, ka edhe një tjetër, quhet hermafrodit. Të jetë vallë ky përcaktimi tjetër, shpesh është folur për martesat gay dhe për adoptimin e një fëmije me prind të njëjtit seks, ku është paragjykuar nga shumica e popullsisë. Të jetë kjo vallë ajo tjetra? Po shohim së fundmi që shoqëria jonë po goditet në disa principe bazë. Si në rritjen e fëmijëve, që tashmë nuk dim se si t'ia shpjegojmë termin e tjetrës, po ashtu edhe në identifikimin e çdo personi, ku gjithmonë jemi mësuar të themi mashkull apo femër, por së fundmi nuk do dim se cila është tjetra. Në 5 minuta të dashur miq, pjesa e dytë e ditë e re, ne do të jemi sërish bashkë në këtë transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 9:50 minuta. Ndoqëm DJ Khaled në bashkëpunimin e tij më të fundit e sapo dal nga fura të Jennifer Lopez edhe Cardi B. Ne do të jemi sërish me DJ Khaled kësaj herë me këngën e tij I Believe edhe do të kemi pas pak unë dhe Zogu. Zogu. O Zogu. O jeta. O ti që ke gjithmonë wild thoughts. Si, why?
mendime të egra, le të themi. Sepse dëgjo çik, edhe vet dukem si but, por realisht jam shumë i egër dhe shumë fanatik, melankolik në të njëjtën kohë. Aha, kalmat i tigre, domethënë. Është një shpirt i lirë. E gjeta, ai di si jeti. Si? Si ai, nxire Luanin, nxire Luanin, nxire Luanin. Nxire Luanin Mariel. Nxire. Jo, mirë, s'fola për persona konkreta, kupton? Jo, pa ashtu ka pas qenë mjeta se ka pas bë dhe buj kjo hit në rrjete sociale. Që i tha kjo çunit vetë nxire Luan, me thënë, tregoje talentin o ma, tregoje kush je ti që t'arrish në finale. Kështu i thoshte pra mamaja, një prej konkurentve të një reality show para shumë e shumë vitesh. Më falë se nuk e kam parë fare, unë po thoja tjetër gjë, dhe nuk e njoh pas këtë tipin që po thoja ti. Por, po thoja, po. Por, po thoja që këtë nxire Luanin, nxire Luanin, unë e di në fakt në versionin italisht, po ta thoja shqip. Nxire Luanin dhe në fund ai që e bën njau, a kuptan? Ta shi ta nxirën? Qa të me nxirë? A duhet me nxirë? Ta nxirë, zogu. Luanin dhe talentin. A duhet? Nxire, nxire, zog. O zogu, o zogu. Ja, Dela ta tregë. O zog, neve tham Luanin, jo zbërthe pantalonat. A, mirë, mirë, e keq kuptova, kërkoj ndje. Ja të lidhëm. O, zoti ma ti me knajt. Mirë, po zogu, po, kalëm të le... Ua, sa shumë je gjvesh. Sa shpit u gjvesh e një. Gjvishem shumë shpejt o dashni. Në fakt, Dajana, ne do të flasim qik shumë shkurt për një ngjarje. Në fakt, shumë të komentuar. Ta hëngësha zemrën e vogël, puqi i mjeti. Në fakt, për dasmën mbretrore, që është të vërta të Meganit. Ti e shumë e ma, i e vogël me trup, po i e madhe dhe shumë e shishme. Okej. Do të shkojmë tek dasma, në fakt, e princit dhe aktores Megan Markle. Po qa lidhje ke ti me dasmën? Është diskutuar shumë, unë do doja të flisë janë fakt një 2-3 minutë që është e vërteta. O zogu, ti do flasësh për atë. Po? Shoqet e tua kanë një rëndësi të veçanë në emisionin tonë. Ngrije qik zërin e Dajanës. Edhe regjiat ma ngrije zërin të atë. Po, ne do të flasim për? Atere, shoqet e tua kanë një rëndësi të veçanë në emisionin tonë. Pse? Nga ato kemi marë shumë informacione të rëndësishme, si që është për shëmbull përdorimi letrave të lagura, apo si që është të jesh farmaciste ditën dhe striptiste natën. Pra, ka një... Moj, ka fillu, nuk e di ka fillu, më dhëm pak barë ku të pjesa poshtë. A, mos ke kisë në përvezore. Si? Mos ke kisë në vezore. A thuve? Po, si ke vezoret? O shoqe, mos ka të bëj nga përdorimi shumë të 72 orësheve? A thuve? Dhe që kam pyrë shumë e përdojtete. Mos, o zog, mos ma jep më këtë mesaj, po temë, se të gjojnë adolescente. Ku jeta hëngësha zemrën? Si thua, ti mirë më njësë. Jo, jo, zogo, nuk i përdoj, ha. A... Njerëzit në fakt janë shumë të lodhur. Po ku aja të shprejnë të ndëmosu mërzit se të kalon? Po pra, ashtë më shkryti njonë, a ore, ku i ka të shprejnë të vjetra, tha të shkina, unë kam arru, i thashë në digjo qik, po unë thashka që zdi që atë themo për para dhe hutojmë, jam qik i halakat, qkina, qkina! O zogu, shiko tani, ke filluar ti, ke postuar në Instagram, her pasere një djal pa flok, një, se, të ulatë, të më thë si ta quaj. Pa flok? Një po, një qërës ti e poston shpesh. Pa. Edhe une shkreta që kisha postuar udhëtimin tim të fundit, më shkruajnë, shiko tani ku shkon mëndja djallëzore e shqiptarëve. Tullaci i zogu ti sponsorizon udhëtimet. Une shkreta prit bilet vetë, iki vetë me goca, imagino tani më kanë ngecur këtë shokun tëndë mua. Si të kanë? Do me thënë, po, kanë menduar se kjo shoku jytë që ti poston e pasere, sponsorizon uthimet e mija, zogu. Qa lidhje ka më natë? Unë si adi asem, të betohem janë. O, shoqe, atëherë, sponsori Dajanës është vetë gjepi Dajanës. A, shi, hë, më zogë, sërë. Për të bën pikat, mbi, hajde, opa, mushe, mushe. O, zogë,
sqaroje pak o zog që dhe dëgjoni këtu. Në radhë të parë kur kemi dashur të ftojmë bashkë tha dëgjoni Diana Katar dora shumë të mira njerëz, është autore, moderatore, kryesore. Po çfarë ka? Po unë i paguaj vetë si qysh zotë. Çfarë po them pra? Sponsori jot dhe imi janë xhepi jon shpirti im. Evkaristo xhepi. Pra është ky xhep zemër. Ç'është plot. Pra, okay, nuk e kisha parë xhepin në këtë këndë vështri. Unë e shpita pash këtu pra, përpara. Ne nuk ja shtrim dorën njeriu. Jo, jo, po ha pra, ta sqarojmë, ta sqarojmë. Një kafe unë e pi me lekët e mia, ne fukare jemi, po kemi zemra. A kemi 10.000 lekë, hec ti prishim. Këto vjeçë. Ai ke thënë ti shoqëve tua që po ti falin nga një 10.000 lekë teze Luçit. Jo, s'ja kam thënë, mirë që ma kujtove. Ua, maestro, je shumë njëshe. Hajde, shpito, shenja më me fatë dhe më me pak fatë, se do largonim. Shenja më me fatë dhe më me pak fatë për ditë nësot. Në fakt, shenja më me fatë që është e vërteta do tjetë dashi, është një shenjë shumë e favorizuar për ditë nësot nga gjitha këndështjet. Nuk më përqenë më dashi. Oh, dhe shenja më me pak fatë për sot, në fakt do tjetë ujori, nuk do tjetë një shenjë, kush pa më kupton me lemza qyqë. Ku e lame, ku na mbeti nga Besmir Metani, se dhe lemza dhe çdo gjë tjetër mund ndodhi madje edhe një shtatzanie pa dëshiruar në shkëm të ku e lame, ku na mbeti. Kthehemi pas pak, sepse do t'jem unë, Zogu dhe Besi pa të ftuarin. Jo, nuk i prek dot gjërat, jo, ta kam thënë. Jo, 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 kur bëhet fjalë për lek, jo, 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 e ke shumë keq. Nuk dal të pasoj Shqipërinë pa para. Okej. Aty nuk do të futemi shtëpi. Mirë, sërish bashkë, sërish bashkë, edhe do të lidhemi më një herë me Zogun në këto momente. Jam e sigurt që do ket perla të tjera ai djal. Ai djal sensual. Ai djal me buzët si qershi dhe syrin si ulli. Ai djal si ngjall. Ai që ka fituar zemrat e njerëzve po, në këtë Lagja. Show mëngjesor. Ua, ku je më biri? E njefi madhi i vogël, mati dhe turist. Rini dhe pleqëri. Dhe mati dhe turist të huaj që s'kam parë as njëherë një kanal televiziv shqiptar. Rini dhe pleqëri. Të gjithë dhe këta e njofin. Drejt. Mirë më njës dhe një. Rini dhe më njës. Drejt duhet rim, shiko rim shumë keq. Rim shumë keq o Ermes. Ulluni mi ulluni. Po ti rije, ri drejt Ermes, ri drejt dhe fletë shtremët? Ulluni ulluni, pra, kot nuk kanë thënë, ri shtremët folde, por edhe ri drejt e fol shtremët. Jo, nuk shkon. Sot nuk merret vesh shpirti im. Ermes i rish tremët dhe fletë për drejt. Shikon si rish tremët, ta kam thënë që rish tremët. Që ka, jo, kjo është mënyra ime, është stili im. Me këto horra. Jo, jo, është mënyra ime. Ngrijani zërin tim Dajanës në maksimum të buçasi studio. Na, tjetër. Se kjo do që zërim t'i vi me presion o vla. A, të jo me presion o hitë shfarë. O Ermes, si vjen presioni për shumë kur ti shkon në plajsh në dhërmi? Në fakt, digjo, personalisht, në fakt, unë ku lahem o t'i qunë shumë njërës lajnë edhe me ujë depozite, ku sa unë e dua që tjetë me pomp, me presion, të vi ujë vu, me furi. Dhe, personalisht, më pëlqen që t'lajmë me ujë të nëzet, e du t'jetë pak i përvëlluar ujë. Ua, unë e du të ftohë bakot, se kam shumë fa. Mua më pëlqen si u gdhit. Mira, si e ti gjyshin, nga shpia, sa përmike. Qa më bëje 24 orë të fundit? Dy, quna, dy gotë. Dhe gjokë tu tashi, nëse do kishe 24 orë jetë, qëfar do bëje ti? Po t'kishe, tashi, zëmë se do jetoj jeti vetë një. Ti e beson, zotin? Po, shumë, qa feje këti? Unë muslimani. Muslimani, po. A mba Ramazanti? Jo, se mba. E mba i danat në parë, dhe mba i danat në fundi. Dhe gjë mua. Të shme i lache, s'ka fajtë. 47 vjeqë. 47? Edhe një qimë. Edhe një qimë. Ti të kam parë sa herë në televizor, je shumë, je i fejuar. Pa. Je një zotni djallë. Po, e paske pa mirë, si të mos të fejisa. Edhe kam patur respekt shumë për juve të... Ora News, e shikoj gjithmonë unë. Dëgjoj mua. Bravo. Kaloj një çikufjen te zotria. Dëgjoj, a dëgjon nga veshët? A dëgjon nga veshët? Ç'është kjo pyetje? Po, dëgjoj, dëgjoj. Dëgjon më patjetër. Ne mëngjes zotri. Fute një çik ore, s'po tu fuska, fute. O zonë. Dhe u andi nga kamera. Mirë mëngjes zotri. Urdo. Mirë mëngjes. Jam Dajana, jam te Ora News. Mirë, mirë. Qofë që nderuar. Falemderit. Unë kam qenë i përsekutuar, kam qenë. Aha. Për ndaj, jam pensionist. Sa pension ke? Unë marrë 195.000 lekë. Mashallah. Brënda 12 vjetëve që kam dalë. Po, e kuptoj. Po,
do të them një gjë, Edi Rama nuk e duan dhe shokët e tyre. Të lumt. Nuk e di tash ti, a fola gabim, a fola mirë. Ta ishtë mendimi jotë, neve nuk e kundërshtojmë dot. Zotri, ju jeni shumë... Unë them për veten ti me gjagji. Mirë, të të them tani që unë duat të të përqafoj shumë. E para, sepse unë kam një super respekt për gjithë persekutuarit. E dyta, se ti ke një mosh që është gjunaf mos të të përqafoj, do me thanë. Këshu që të uroj gjithë njëra të kësaj bote. Zotit të dhënë shëndet, në qofse je e fejuar, zotit të dhënë shëndet. Unë jam e martuar me fmi, po u knaqa shumë që e di e zotë të fejuar. Më falë, më digjoj një minut. Po. Unë kam dy goca, dy quna, i kam të martuar. Dy quna bushka, sa pas ke pjell halal, të lumë. Zoti mi dha, gjagji zoti, të pudhë si mbesë e qofshi të nderuar. Falimderit. E të mbarë si pa që të rjetën. Falimderit. Si të shduk zogu si i fejuar me atët fejuarën e vetë. A i djali që ke në kra. Do më falish mua të ashti shëndet të kini e mbarë e jo. Falemderit. Ti e rëndësishme është që e ditë fejuar, do me thënë. Falemderit. Po. Falemderit. Të do të shofësh, a jepet qëtu në ndjelën i transmitit? Jo, jo, në YouTube. Tu im një për vetën besave të gjenë. E diku do të shofësh ti këta? Në YouTube, në qofë se ke një për mbesa, do t'i thua që shkojnë aty ditere, hapsir, 22 maj. Po, 22 maj. Edhe do t'a shofësh, qojnë qik nga fundi, se kjo është pjesa fundi. Dhe mos të mërzit i e shmirë. Do të roj një për mbesa. Falemderit, kam shumë. Gjithë që a ke? Kam shumë. Dhe jepini vetës gajret. E lë me kaj, zogu. Po, jam mirë që qyrë. Je shumë mirë. Që jam bë me duane. Mashallah. Fjala për burrërinë tënde është përhapur në gjithë brezin e tretë. Ke çfarë? Dhe... O jeta, po 5 vite nuk i thonë pak zemë. Jo, po jo, mu bën habi që vetë brezi tretë të ditë fejuar, do me thëmë. Të gjithë, s'kani, unë kam qënë i fejuar. Unë kam qënë, realisht kam qënë, për të thëndë vërtetën. Po ti thoja për shëmbullu në këti gjagji që, o zotë, kisha shumë respekt vërtetë tani, për te isha ka dhe, që në një disko ka thënë polici gocat vetë, qunat vetë, dhe ti ke ngellë në mes, kam hanë se gjagjës dhe në kuptonë dhe. O shpirti, nuk ka lidhje, real, unë kam qënë realisht për 5 vite nuk i dhe në kur të është. Më kuptove, mëzok, po e di, mëzok, që ke qënë i fejuar, se unë kosë po të marë të burë. Dhe, mos mi hapë të plak të vjetra. Mos i hapë të plak. Qaktori. Sepse realisht jam shumë i mërzitur. Mos qaj, zogë. Qaktori është kërë. Mos qaj për vde, kje e nojnjë. Pra, asë gjë nuk zgjatë për gjithmonë. Gjdo fillim e ka dhe një fund. Me gjitha të ju me një piesë në përse bejpet dhe bejpet njëri tjetrit. Pa më varsi se ne prej 6 muajsh nuk jemi më bashkë që është e vërteta. 6 muaj? Pa, u bën 6 muaj që ne. Po sikur një vit më zogu nuk jeni më bashkë, apo më pak? Si puno lapsi, ha? Jo, jo, a më dhe gjatë që me shkëputje. Jo, kërti ashtë një kur Në cilin vit keni qenë lidur? Neve prej 5 vitesh në fakt. O pra në cilin vit? 2 vit bashkjetes, 5 vite lidje. Zogu tani ishe fejuar ajote është bërë mami? Jo, jo, zemër, nuk është bërë shpirtim, janë thashe theme. Në fakt një shoj që ajon është bërë nënë që është e vërteta. është pa, ajo është eremi zemër 23 vjeqë. Mirë këshumë përgjësi, ke goca pjellore. Po, po, pa tjetër, sepse dhe edhe unë vetë jam shumë pjellar me kuptam. Normali, keni të gjitha vezoret një soju. Unë nuk di me dhoni në djetra me për vërtetan. Urdro? A kuptam, frenadore nuk kam fare, shpirti. Qaske, qaske? Ka frenador dhe në djetro. Frenat e dorës nuk di ti përdor dashnia jem, a kuptam. Me që jemi tek dashnia, në fakt duhet bëjmë dashuri sa më shumë një dhe e dyta. Duhet ta përshëndes dhe njëmi keshën ti me njëhet me emi në artit dashni. Pra, si që më thonë mua zogu, apo halës, hale, asaj thonë... O zogu, tani kam një pyetje. Pa. Të gjitha shoqet e tua kanë nga një emër arti. Jo të gjitha, një gjysëm. Një pjesa më e madhe e tyre. Një pjesë dërmu. Pjesëja ime është, qëfar arti bëjnë ato që kanë këte emër? Dhe emri në artit e ka milionerja. Dhe me thonë, pastroj gjithë ditën dhe emri në ka dhe milionerja. Se unë e kuptoj pastrusja për shumbull. Po milionere dhe të pastrosh... Milioner, ta do zemëra, se milioner, ajde... Bëjmë gati Rovena Stefën, burë të martuar Dashurova, për shëndesim zogun dhe... Pa kjo së shumë ritmike, po sigur ta kishe vënu nazën. Jo, zogun.
E se këtë thot fjallë shumë të bukra një unas, thot Rovena unë e dua. Ok, Cardi B dhe Yellow Kodak. Ose di që, vej më mirë, Omar, I love you, tani, jo. Cardi B, Yellow Kodak, tani. Se kjo Cardi është e papame, di gjo tani zogum. Kam një pytje dhe kam shumë të, ke vab zimra? Shumë një djel, shumë i fort vdicja, u që më gjeti. A do të zhvishesh? Unë njimi, di gjo zemrën tate, me thëndë vërtetën, unë njimi herë më mirë, kam shumë të kolajt me punu në dimër dhe në vjeshtë, se kjo vera shumë e të bikë djeli në majtë të kokës mi shvirti. Se flasë, se flasë këshu si me të pazë me thënë këshu si ti shoqë të afërta, ke prasysh, si ka mundë si këto burrat me kosu, me kolare, ku t'i gjonë janë? Kuepe, kuepe. Kaloj aty zogu, si punoga sensorët zogut, fare. A ishte djeli king. Kështë me kolare, me... Ki përsu nga këto... Që do një si api, nuk leshojnë. Dhe frajerë. O, jeta me zëmarin, dy makjata, asuj pa gaz, nuk marri, lo shpirti. I njof mirë, o dashni. Qa jetu, thonë, janë filmat 97-ës, janë shumë të vjetra. A, mos ja fut këtani. Për, mirë më gjisë. Tironë si e? Pa, tironë si e tironë si e tironë. Ta unë shazë zemën. Ajde, mushe, mushe, tironë. O, zogu, po pëse nuk të pëlqejmë këto këshu me kolare, mua më pëlqejmë shumë, janë shumë i te me syze, me këshu. Ti pëquna serios. Do përdo ti tu që më shumë gjasa ka që një me shapka me gisht me dhona të ujnë, përfshi kafet, se sa një me kostumë. A i ta jenë, po ta përmen ditë në ditë. Di gjo zemërën tate. Janë ca gjëra që a kupton s'ka lidhje. Atëherë, më dëgjo qikë. Ta shikë të i thua nga eksperiencia personale? Një sekund, ta dëgjojmë pra ta një se e pyetëm. Atëherë, më dëgjo qikë. Janë ca gjëra që s'ka lidhje, do me thënë. Por që po t'i shofës shumë njërës, do me thënë të shgënjen që në atë takimin e parë. Para një javë 10 ditësh, dalë të lajgjën se isha qunë nga gjumi. Ora, 6:07, thotë mami o qunë, bas vite. E qo e munë, laj sytë dhëmbët, se dhëmbët në faktu një laj dy herë në ditë. Njërë në orën 6:30 të mëngjesit dhe në 6:07 të mbazdite. Zakonisht laj ndaj para se me flitë, po ti e pas ke orarë tjetër. E, kam bërë një kolinos shumë të shtrejnë. Valet nga fluksi i punës, besoj. Pa, kam marrë një kolinos shumë të shtrejnë, 9.000 lek në fakt, është shumë i mirë të kolinos. 5 në ditë e kam marrë gjithë mon kolinos, ma pas kam putë mua ta. Sa? Nisë, nisë, vazhdo, vazhdo. E bon jetën si vipat, mos e vrit minjen. Hajde besi, bojmë pak jetë, si Tony Montana. Pra, dhëmbët duen lartë dy herë në ditë. E, sa i shoka këmisha hape me? Një sekundë tani, dhëmbët pra, dhëmbët duen lartë dy herë në ditë. Ora, e, Olenci do ulem qiktu jetë. Olenci, kam fëqio, loda. A, bire, do me bolekti, ti s'ma do 2 minuta në këmë. Shisa shko kisha hapë me, shikote ka majtë mjëllë dhejtë ashe. E, e ti si që i ke këshu. I need some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. E, pa tu i më qunave të pusit, big palme, të bëjnë një qik fest. O, zogu, pa hapu i qik tërgoj qik si tip këshu më zemra, si maqë, si tip që të përplasë dhe përplasë. Pra, që është e vërteta, pritet një verë shumë zetë, pritet shumë shpërthime, pse? Sepse flirtet më të qmëndura ndodhin gjatë sezonit verar. Temperaturat janë shumë të larta, shi gjitha shkon nga e kuqa herë shtremët, herë këtej drejtë përë, s'ka lidhje, qefi është qef, hani pini mos kurseni kryesorja. Pa tjetër. Pra, ju kërkon të zelu që një 10.000 lek, jepja. 10 euro e ka hak. 10 euro. Jepja o ju rap të njëra. Jo, jo, o tezja zogut ke qenë pa qef, mere zemra. 10 euro. Bravo, e takon mamin e zogut në rrug? Tak, jepja i 10.000 lekë shëmi të raf të njëra. Apo jo, zogut? Po, e thot tezja, caro mio, grazie mille. Se se italishte? Niente cara. O, është maestro, qa jetu, thonë njëshi. O, ajo që ka dhe poliglote, fletë shumë gjua, zogut? Shumë, shumë, italishtën e fletë shumë mirë, dursak që në qanë një. Po, se dursak janë faktë është gjuhë shumë e vështirë, ka ca tema që se ka të pare. Se në gjanë dhe denisit këmë? E, o zogu, po body language, a fletë tezi ajo të body language? Në faktë fletë ba, ajo vesh robe ba një trup me që jemi të këpati, në faktë. Dhe robet e banjës trup janë rikëthyër, janë shumë në modë në këtë sezon. Jo vetëm për gra... O dalavere, po pëse për si kur s'kupton, se i hajnë tjera... Unë jam maestra, unë jam maestra. Zogu tani na, me që këto këshu me kolare, me këshu këmisha, nuk të pëlqeka. O zemër dhe gjotë qikë, nuk japin. Na përshkruaj një mashkull ideal. Për shumë për unë e kam... Që ulisht ditën e parë. Unë e kam një koncept të mashkullit ideal. Pa. Edhe e mora në shpi. Ja, pa thuj një.
Atëherë, unë do të bëj një pyetje ty, shoqe. Atëherë, zëre sikur ti do ishe pjesë e një libri që mund të bëja. Po pyeti kjo ty. Po, zoku nuk ta prish Diana, fol. Atëherë, ju lutem shumë për herë të fundit, gjatë transmetimit fare fisim mos mi bini telefonit. Ju lutem. Po i bina do me marr lekën. Po pra çyçja. O ishi je maestra, unë do të bëj një pyetje ty dashni. Atëherë, cilat janë tre cilësi shpirti im që duhet përmbushi një mashku për të qënë krah jush? Pra, si e idealizoni, si e përfytyron ti princin tënë të kaltër? Kavalier, kavalier dhe kavalier. Pa tjetër? Gjitha, kështu i do. Nga aja dërë të cëja kavalier. Kavalier, gjymert. Me syze. Me syze? Pa. A thu? Po ma. Dhe gjo qik, në fakt... Me prona. Me prona, me patrona. Me logari bankare. Dhe me shumë të shi për të midhuru mu. Po, me jate. Ty që ndrote logaria bank. Leku është kryes. Në fakt, leku të thonë që paraja dhe mëkati nuk tregojë. Tani, po bëj një liberum, të lutem. Tre cilësit e mashkullit tënd ideal. Tjetë kavalje, gjymert, ta lëshoj, një. Si ta lëshoj, këtë lëshoj njerë, se lëshoj shumë gjëra këta. Ta lëshoj dorën. Që do më thonë ta japi ty, apo ta lëshoj për të prish për qef? Po jo më që unë s'ka lidhe me respektua, vla. Për shumë, me thonë, bjerë në lekë për kafe. Ta japi 50 që në 100 që në ndrojë. Po, në ndrojë me pi, aty ka ngejli ora, po. Pije i kafe, a kuptonë, u ndrojë zonë. Nuk e di ku shpëm kujtonë. Po kavalieri pra kavalieri, jepi. Oh, po ku janë, oh. Më njësi, tironësi, njëre qkina. O, e mes, ata shtypim i qik, cilin nga numrat e tu duhet shtypim neve në këto momente? 308 për e. 308 do të shtypi kosisht. Ti sot e di që ato shtypësh. Shtype i herat 6, 6 dhe 9 në shtyp. 6 në e kujt, e fatit, e lekut, e dashnis, e kujt. Dhe gjo, dhe gjo, ti do shtypës 6 dhe 9. 6 dhe 9, okej. Nëse ti do t'i kishtë të dyja bashkarisht, okej, shtypim 6 dhe 9 të Hermesit. Ta shtypim e që. Bukuri. Unë isha 6. Ti ishte shtypja. Unë jam 6 dhe 9, po 6. Ti e që gjenë shtypsit. Atere, si pas me e, ti sot do t'marrësh një telefonat nga një person i cili ke pa ko që je zën. Ose nuk flet, ose t'ka bërë si i fëtot. Do t'marrë në telefon dhe 69-ta do t'i realizim dëshire. Më kupton? Si e me 5 plotësim dëshire, flak e kuqe? Po flak e kuqe sot në dark. Aha, shtype i her lekët. Ose nga mazditja. Pritashe, ky personi do vitë në një mënyra për një tjetët, do t'i do kuptosh që a i nuk ka ku gjenje si ty që në rast e nevoje dhe dëshire metroseksuale mund të përdori, më kupton dhe knaqen i sot ju, e myllën dhe me kash. Nga darka, ti po t'jesh pak fare më mëndje hapur e merë një 50 euro. A, të. A kupton? Një shërbim të shkurtër 30 minuta, do më thënë takim kafe, e kupton e merë një 50 euro. I përda fiturje, dhëmë bëti kej. Dhe, pas ta nga ora 11:30 natës, ti ka shumë gjasa që mund të jesh në gjumë, por ti nuk duhet bësh gjumë, sepse do t'i prap një telefonat tjetër ku, nëse ti ke fat do marrë 200 euro. Euro? Nuk kam mundësis. E presim basti, po si more sot 250 euro, edhe 69 plotësim dëshire. Euro? Euro? Po, pra, e presim basti nesër e ke pushim. Pra, ti duke realizuar 69. Pas nesër e kam pushim, ooo, mushe, mushe! Obes. Po bësha ka. Jo, zemra, jenë kryetet e tyre. Pas nesër pushim. Jo, pas 4 ditve e ke pushim shtunën, pra. Të hangë, të dhejeri të hangë. Mirë, pra, ajde, ikim. Do t'jem Dajan. Për shëndesim. O Dajan, pra sot... Ata bëj pushim se jam e 37 e gjys. Qyqa qa thua zëk, po lej këto filma, pina i gjo dhe nesën 8 e gjys i shkepuna. Shife, mos e thuaj që t'kam thënë 8 e gjys, e ma heqin mua vretje se ti duhet jesh në 8 në punë. Mirë të hangë shë zemën e vogër, se je jeta ime... E, sot hapi sytës dhe bësh leku letër. Hajti shalat lumë t'gojë. Kem barësim, ikim. A do ja japë është 20 eurosh, erosh, të zestime? Ku t'ja japë? Të zestime? Tezë dhe stëmë dhe pateka. O bërë 250 euro mija, jep direkt mi. Tezëja jonë të dvi nesër të Tajvani. Po, ja jep direkt. Dhe, po 10 euro do t'ja japë me shpirt. Shinga e mërë 20. 14.000 lek. Mua, zogut kemi gjanë, zemër, do qemi sërish nesër në orën 8 mëngjesit të dashëmish, mos haroni Instagram e tona për përdiqëmërin tonë, Besmi Metani, Diana Vis Shabani, tungë.